almost. Sa të është bo përërimi shtizëve tre atecës, vazhdemi shtizëve të më parshme, janë dhe kundra 2 km, që i bjenë tërsin e vetë ashtë 3 km. Êshtë e veçantë sepse nga një pjesë e si përfaqës që ishte shëndruar në një deponi të mbetjeve dhe të mbeturinave, tashmë në kemi shëndruar në një vend atraktiv për rekreacion dhe ecje të qytetarëve të Tipionit, po shihet që ka interesim të jashtëzakonshëm i Tipianëve. Normalisht që një investim ka qenë eksplicit me mjetet e tanakut të komunës, edhe unë besoj që investimet do t'i vazhdojmë në këtë pjesë, me qëllim që t'jetë akoma më atraktive për qytetarët, të krijojmë mundësi hapësirë ku qytetarët tonë mund ta kalojnë kohën e lirshme. Urime gjithë qytetarëve të Tipionit. Faleminderit. Dhe për det, po. So, gjiro për jep, nja? Dhe ku, dhe marjes loku. Edhe këthesh. So kilometre për dalin ty? Po, për dalin mu në 10 kilogratë, jeti 50 kilometre. 15. Dhe herë gjena 3? Jo, edhe në pushtetit. Mirë shumë. Mirë shumë. Mirë shumë. Mirë është ka ta përmëndorë. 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 Po besoj që kemë vazhdu ala, se se kemë në bëllë, si në shtetë të ta. Kemë vazhdu ala dhe pjestia. Po që ta këtë ndojla me të rinë, në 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 të Yeah.
sërti.